Ta kur po i afron fundi, gjusë më së partë të këti viti bugjetorë, ka se si të mos bjerë në sy që bashkia s'ka materializuar as një nga parashikimet e bëra për këtë vitu shtrimor. Por, për të ndalur të bugjeti bashkisë të këti viti, vendosëm të të rejqin vëmendjen të parat që kjo institucion vë në shërbim të qerteve, ku akomodohen fëmi. Fëmive në nevoj të shpisë foshnjes, apo disa shërbimeve me parsore për qytetarët, krahësimisht këto me dorlëshimin që i bëhet futbolit. Risodhëm sot në vëmendje qerte të qytetit të vlorës, Për të fakti të thënë se ka vetëm tre të tila të cilat maksimalisht akomodojnë deri në 50 fëmi në vit, edhe këtë vit as një investim së shkryer e këto institucione vijojnë të kenë guzhinat e para 20 vjetve. Ndërkohë që me fondet e parashikuara nga Bashkia e Vlorës normalisht smund dhe s'ka se si këto institucione të akomodojnë fëmi e të kenë infrastrukturën e duhur. Në bugjetin e Bashkisë e Vlorës për këtë vit në dispozicion të qerdheve në qytet janë parashikuar vetëm 4.6 milion lek. E duke i shur pagat për strukturën e të i fryr, beden vetëm 2.8 milion lek, me të cilat duhet të ushien fëmijët e duhet të mirë apo rekonstruktohen ambjendet e tyre. E po në këtë bugjet, pak zëra më poshtë është parashikimi i fondeve të akorduara për klubin e futbolit flamurtari, ku shkruhet se janë plot 56 milion lek të rinjë. Pra në letër për flamurtarin, jepen para 18 herë më shumë se sa për qerdet publike të fëmive vlonjatë. E duke ngelur në të tilla krahasime me rëndësh gjendja në shtëpinë e fëmijës. Për të këtë vit janë parashikuar vetëm 4.8 milion lek, ku duke zbritur pagat e sigurimeve të punojësve ka ta në vetëm 1.7 milion lek. Që ky institucion duhet të përdor për fëmijët yatim që akomodohen aty me shërbimet 24 orë në 24, nga ushqimi e veshmbathjet. Duke e krahasuar me paratë e marra nga klubi i futbollit Flamurtari, parat për fëmijët yatim janë plot 30 herë më pak. Një tjetër shërbim i rëndësishëm për të gjithë janë dhe mirëmbajtja e varrezave, aty ku respekti duhet kursyer. E për këtë bashkië e Vlorës ka vëmendje plot 6 herë më të ulët se për futbollin, duke krahasuar fondet e akorduara në buxhet. Për mirëmbajtjen e varrezave janë 4.5 milion, ndërsa për flamurtarin janë plot 56 milion lekë të reja. Ne krasuam shifrat në letër, pa marë parasysh faktet e publikuar apakohë më parë në një të përdiq sportive në vend, e cila fakton të se flamurtari ka argjuar plot 1 milion dolar këtë sezon futbolistik. Pra duket qartë nga qka vetë kanë shkruar në faqen 2 të bugjetit për këtë vit, futboli konsumon 18 herë më shumë se sa qerdet, 6 herë më shumë se mirëbajtja e varezave dhe plot 30 herë më shumë se sa fëmijët jetim.